Claudio Ochoa nga fshati Dukas i Patosit kishte vetëm një muaj që ishte rikthyer nga Gjermania ku punonte si emigrant. Mëngjesin e së martës 30 vjeçari, dyshohet se në gjendje të dehur, i ka kërkuar para nënës së tij dhe pasi ajo ka refuzuar t'ia jap, kanë debatuar verbalisht. Pak minuta më vonë ai ka qelluar disa herë me thik 50 vjeçaren Donika Çobaj. 50 vjeçaria u dërguan në spital në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa burimet tanë se ajo ka plak në qafë, barkë dhe kofsh. Dola në balkon bashkë me nipin dhe pam atë të gjakosur që po dilte nga dera e balkonit nga brenda shtëpisë dhe në balkon ai duke e goditur vazhdoi shkreta u hodh nga kati i dytë, zbriti poshtë, ai vazhdoi uni bërtita o klajni çfarë bën, se jemi komshin, jemi rritur, janë një familje shumë e mirë. Pak minuta pasi plagosi nënën e tij, Claudio Çobaj u arrestua ndërsa ishte ende nën efektin e alkoolit. Të tronditur nga ngjarja, fëmijët tanë se Donika Çobaj jetonte vetëm kur i biri ndodhej në Gjermani, ndërsa nuk kishin ndjenjë për konflikte mes tyre. Shumë njerëz të mirë. Sa fëmijë ka? Ka dy çupa, një çun. Ai çuni nuk e di të vriste Zoti për te. Jemi habitur te, nuk di më. Çuni urt, çuni. Nuk. Nga spitali kur rjeta nuk besova që kur më than rrugës. Thash, është gënjeshtër, e ke idejën se u çmenda me veten time, thash, çfarë është kjo që... Si ishin nga gjendja ekonomike? Mirë, e shketa, i ka vdeku burri 37 vjeç, me zi rriti këta fëmijë, grua e shkëlqyer, qa të them, fjallët më të mira kam për atë familje. Asnjë, djali i shkëlqyer. Ja si e marrin ato. I shkëlqyer fare. I hoqën i vunë gojën tash, si e marrin. Djali i shkëlqyer. Policia tha se po hetohen për të zbardhur të gjithë dinamikën e ngjarjes së rëndë të ndodhur mëngjesin e së martës në Dukas të Patosit.